Burime nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave bëjnë të ditur se edhe gjatë muajve korrike kush 2022, nga Turqia e Serbia janë importuar miliona kokravez, të cilat sot gjenden në tryezat e shqiptarve, duke rrezikuar seriozisht shëndetin e tyre, veçanërisht nga salmonela. Pas publikimit të lajmit për importin e vezëve që pas përhapjes së gripit të shpendve, Qendra Alert i dërgoi disa pyetje autoritetit kombëtar të ushqimit, përgjigjet e të cilit po i publikojmë sot, pasi importi vazhdon të mos ndalet. Bazuar në udhëzimin e Ministrit të Bujqësisë numër 2, datë 13 janar 2021.2 fraksion B, vezët e klasës B të importit dorëzohen vetëm në industrinë ushqimore. Pika 48 për vezët e kategorisë B të importit, ku theksohet lejimi i zhdoganimit dhe kalimit në pikat kufitare, vetëm për industrinë e përpunimit dhe sipas dokumenteve të gjurmueshmërisë AKU, ku kanë shkuar të gjitha këto vezë, sa në industri dhe ku konkretisht, sa në treg për konsumatorët. Ishte pyetja e parë për AKU. Sipas këtij institucioni, udhëzimi numër 2 datë 13 janar 2021.1 gërmaj G, e cilëson vezën si vezë me lëvore, përveç atyre të thyera, të inkubuara ose vezë të gatuara që prodhohen nga pulat e specieve Gallus gallus dhe janë të përshtatshme për konsum të drejtpërdrejt nga njerëzit ose për përgatitjen e produkteve të vezëve. Referuar rregulloreve të BE-s, certifikata e vezës është vetëm një, si për vezën klasi A, ashtu edhe për vezën e klasit B. Ndryshimi qëndron vetëm tek miratimi i planit të kontrollit të salmonelës nga strukturat e Brukselit për eksportet në BE. Në këtë përgjigje, AKU nuk tregon nëse këto vezë që importohen a vijnë nga stabilimente në Turqi e Serbi që kanë kaluar kontrollin e salmonelozës nga strukturat e Brukselit. Nëse po, përse Komisioni Europian nuk e lejon eksportin e tyre drejt vendeve të BE-s? Dhe nëse jo, përse në Shqipëri futen lirshëm e përfundojnë në tavolinat tona? Ndërkaq, duke qartë që nuk ka asnjë dokument gjurmueshmërie për të vërtetuar dhe për t'u përgjigjur pyetjes se ku kanë shkuar, pyetja e dytë për AKU-n ishte: cilat janë qendrat e përpunimit, sepse vezët e klasit B duhet të shkojnë vetëm në qendra përpunimi dhe jo në kompani apo fabrika që mund të prodhojnë ëmbëlsira, akullore e të tjerë, dhe ato t'i përpunojnë vetë? Përgjigja e AKU, referuar udhëzimit numër 2 datë 13 janar 2021, pika 1 gërma D, industri ushqimore, do të thotë çdo stabilimend që prodhon produkte të vezëve të destinuara për konsum njerëzor, duke përjashtuar furnizuesit e ushqimit social. Por, duket që AKU nuk e njeh mirë udhëzimin në fjalë, ose nuk është aftë, apo nuk ka dëshirë ta zbatojë atë. Ka të ngjarë edhe me miratimin e heshtjes të Ministrisë së Bujqësisë, dhe ja pse. Sipas udhëzimit numër 2 fraksion 2021.2 gërma A, vezët e klasit B dorëzohen vetëm në industrinë ushqimore, sipas kërkesës së pikës 2 dhe 10, pjesa A, kapitulli 2, udhëzimi numër 21, datë 25 nëntor 2010, mbi kërkesa specifike të higjienës dhe kontrollit zyrtare për produktet me origjinë shtazore. Por çfarë saktësojnë këto pika dhe ky udhëzim? Pika 2 thot, operatorët e biznesit ushqimor sigurojnë që stabilimentet për prodhimin e produkteve të vezëve janë ndërtuar, paraqitur dhe pajisur në mënyrë që të sigurojnë ndarjen e operacioneve të mposhtme. Larjen, tharjen dhe dezinfektimin e vezëve të papastra ku kryen, thyerja e vezëve, marrja e përbërësve të tyre dhe heqja e pjesëve të lëvozhgës membranës, ndërsa pika 10 sqaron, vezë të përshtatshme higjienikisht për përdorim do të konsiderohen vezët, të cilat janë të derfuara dhe të krisura, të cilat me ndriçim identifikohet se e verdha është vendosur në murin e brendshëm të lëvozhgës, të cilat janë të papastra në një shkallë të lartë. Edhe pika 11 dhe gjithë udhëzimi numër 21 tregojnë qartë që vezët e klasit B, si ato që importohen sot në Shqipëri, nga Turqia e Serbia, sepse nuk ka asnjë dokument zyrtar që ato janë të klasit A, sipas kontrolleve të strukturave të BE-s, nuk duhet të dalin në treg për konsum familjar para tryezës, por ato duhet të shkojnë në kompani që janë të specializuara për përpunimin e tyre, ndarjen, tharjen e tjerë, nga ku më pas mund të blihen nga industria që prodhon produkte ushqimore me përmbajtje veze, ndërsa AKU ka pranuar se konsumatori mashtrohet me etiketimin e këtyre vezëve. Pyetja së qendrës alertse, përse lejohet drejtimi i vezëve të importit me ambalazh të kompanive të njohura në prodhimin e vezëve, pa asnjë sqarim mbi etiketë për vendin e origjinës, por shiten si prodhime shqiptare duke çorientuar, mashtruar, por edhe rrezikuar konsumatorin? Duke ju falenderuar për sjellje në vëmendje të problematikës, trupat inspektuese të autoritetit kombëtar të ushqimit janë në gatishmëri për kryerjen e kontrolleve zyrtare me objekt inspektimi tregtimin e produktit vezë, kundrejt kërkesave ligjore dhe në rastet e konstatimit të shkeljeve të kërkesave ligjore. Jo më larg se javën e shkuar janë marrë masat administrative përkatëse, për gjetjet e evidentuara, përgjigjet AKU. Pyetja 4 për AKU, përse lejohet importi vezëve të kategorisë A nga Turqia, nëse nuk janë A por B, ku kanë shkuar dhe përse tregtohen vezët me vulë turke apo serbe, ndërsa në ambalazh kompaninë shqiptare tregtojnë si vezë të kategorisë A, duke theksuar se janë edhe prodhim shqiptar? Duket qartë që përgjigja është për t'ju shmangur përgjegjësisë.
Të gjitha produktet vezë që kanë hyrë në territorin e vendit ton janë të shoqëruara me certifikat veterinare, e cila vërteton gjendjen shëndetësore të shpendëve ka kanë ardhur këto vezë, si dhe sigurinë e këtij produkti. Thot AKU por harron të sqarojnë nëse janë klasa A, B, si dhe të qartësojnë nëse stabilimentet në Turqi, Serbi, i kanë kaluar kontrollet zyrtare të salmonelozave nga struktura zyrtare të Bruxellit. Nga këto përgjigje, duket qartë që importuesit e këtyre vezëve, së pari kanë influencë të madhe mbi strukturat tona shtetërore, të cilat janë të paafta t'i ndalojnë, duke mashtruar, por edhe rrezikuar hapur shëndetin e shqiptarëve. Nga ana tjetër, duket qartë që gjurmueshmëria e këtyre produkteve është zero, sepse nëse janë klasa B, AKU nuk e di ku po shkojnë ose lejon që të dalin në treg si vezë tavoline, apo nëse janë A, gjë që nuk vërtetohet në asnjë dokument zyrtar, përse po shkelet rregulloria 404 e Komisionit Evropian. E njëjta situatë me vezët e Turqisë, ashtu edhe me të Serbisë. Nga kjo e fundit, rregullat e Bashkimit Evropian, si dhe legjislacioni shqiptar për sigurinë ushqimore, urdhra, udhëzime rregullore për vezën, po shkelen në emër të Ballkanit të hapur, që sipas AKU-s në kuadër të marrëveshjes Open Balkan, e cila ka për qëllim tregtinë e lirë të produkteve, duke marrë në konsiderat garancitë që japin autoritetet kompetente të sigurisë ushqimore të dy vendeve, zhvillohet import-eksporti i produkteve ushqimore dhe njëta certifikat vlen edhe për eksport drejt Serbisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.